Presioni po rritet në shtetin jugor të Georgjas, ndërsa demokratët dhe republikanët nxisin banorët të fillojnë të votojnë që më 14 dhjetor për dy vendet në Senat që kanë shkuar në balotazh. Rezultati i raundit të dytë të zgjedhjeve më 5 janar do të përcaktojë se cila parti do të ketë shumicën në Senatin e Shteteve të Bashkuara. Në këto zgjedhje vendoset fati i kontrollit të Senatit të Shteteve të Bashkuara dhe kjo do të thotë kontrolli i këtij vendi. Dy garat në Georgia do të jenë përcaktuese për presidencën e ardhshme dhe nëse Joe Biden dhe Kamala Harris mund të çojnë në vend të gjitha angazhimet legjislative që kanë marrë. Por republikanët kanë mendime të ndryshme në lidhje me integritetin e sistemit të votimit në këtë shtet, pasi demokrati Joe Biden fitoi me rreth 12,000 vota më shumë. Presidenti Donald Trump i ka bërë thirrje guvernatorit të Georgjas Brian Kemp, një republikan, që të kërkojë nga legjislatura e shtetit që të zhvlerësojë rezultatin e zgjedhjeve dhe të urdhërojë një kontroll të firmave të votave me postë. Megjithatë, në një tubim gjatë fundjavës, zoti Trump, i cili ka refuzuar të pranojë humbjen, inkurajoi njerëzit të fillojnë të votojnë. Duhet të shkoni të votoni dhe të votoni herët, duke filluar nga 14 dhjetori. Ata mashtruan dhe manipuluan zgjedhjet tona presidenciale, por ne gjithsesi do të fitojmë. Ky mesazh i paqartë paraqet sfida për disa udhëheqës shtetëror, shumë prej të cilëve janë republikanë si zoti Kemp. Një tjetër është sekretari i shtetit i Georgjas, Brett Raffensperger, i cili mbikëqyr sistemin zgjedhor të shtetit. Republican Party is to raise money. Puna e Partisë Republikane është të mbledh para dhe të siguroj pjesëmarrje. Detyra ime si sekretari i shtetit është të sigurohem që kemi zgjedhje të ndershme. Është shumë e thjeshtë. Integriteti ka rëndësi. Keq informimi rreth rezultateve të zgjedhjeve presidenciale po komplikon përpjekjet e republikanëve për të mobilizuar votuesit. Këto shpërqendrime, kjo përçarje e bëjnë më të vështirë, kështu që kandidatët po luftojnë me intensitet. Javët e ardhshme gjithë vëmendja do të jetë në shtetin e Georgjas, ndërkohë që si demokratët edhe republikanët përpiqen të rrisin pjesëmarrjen.